Braktisja Lulzim Bashës nga pjesa dërmuese e grupit parlamentar demokrat shton optimizmin e Ebelin Kolliçit për një zgjidhje të shpejtë të situatës brenda partisë. Vota është fjala kyçe e këtij procesi, pohon deputeti, antar i komisionit të rithemelimit të PD-s. E keni parë që sot më shumë se 95% e grupit parlamentar të Partisë Demokratike ka kërkuar një zëri largimin e zotit Basha. Jo vetëm dorëheqjen, por largimin e tij. Jam i bindur që kjo situatë do të zgjidhet në atë formë që ne kemi kërkuar përmes votës. Largimi i Lulzim Bashës duke marrë me vete edhe Sali Berishën është një prej zgjidhjeve që është hedhur në tavolinë si nga deputetët që deri voni qëndruan në krah kryetarit, ashtu edhe nga disa prej drejtuesve të degëve. Në një intervistë për Radio CNN, Kolliçi i cilëson këtë qëndrime si marifete që nuk e përmirësojnë situatën në PD. Kjo nuk është thënë publikisht nga deputetët, kjo është nga zyra e shtypit e Partisë Demokratike që vjen të dizinformojë, vjen të sulmojë demokratët dhe këtë e bën emër të bashkimit. Nuk e kuptoj nga çfarë të bëjë një hap pas zoti Berisha, mbase kanë mbështetja që i kanë dhënë demokratët, por kjo do isha absurde. Të drejtën për të garuar ja njohu edhe Lulzim Bashës. Dhe zoti Basha nuk kapse të ketë asnjë problem, duke qenë se ai pretendon dhe është i bindur që ka mbështetjen e shumicës së demokratëve, shkëlqyshëm të vitë aprovojë këtë kutije votimit, nuk ka asnjë problem. Sipas tij, Komisioni i Rithemelimit të PD-s ka derën e hapur për të gjithë ata që kanë shprehur mendimin ndryshe brenda partisë, ndërsa theksoi se Partia Demokratike do të kompletojë procesin e riorganizimit të saj për të bërë gati për provën e radhës elektorale. Ajo që është e rëndësishme është që ne do të ecim përpara me riorganizimin e Partisë Demokratike. Partia Demokratike sot është në një gjendje as pak optimale, është në një gjendje shumë larg qenurit, partia organizuar dhe gatshme për të futur një proces zgjedhor. Kështu që syt dhe qëllimi ynë janë drejt objektivit të ardhshëm zgjedhor, zgjedhjet lokale të vitit të ardhshëm. Riorganizimi i PD-s është parashikuar që të përfundojë në datën 30 prill, atëherë kur do të mbahet kuvendi kombëtar i partisë, që më pas pritet i hap ullë edhe zgjedhjes së kryetarit të ri.